Do më thënë sot në rrës ka kapur paparaci dhe sigurisht që unë do bëja gafën e radhës. Shifeni tek kë video e që do postoj vazhdim. Se cila është mjaft e ndjekur në rrjetet sociale dhe shpeshherë promovon produkte, siç është edhe në këtë rast reklama e Kiarës për syzet. Moderatorja përplaset me skeletin e syzeve teksa tenton t'i vendos. Veprim që Luizi realizon në mënyrën e tij gazmore. Kjo video është bërë më një herë virale në rrjet. Kujtojmë se çifti Kiara Luiz janë ndër më të ndjekurit në median rrjetës shqiptare. Nëse ka kaluar rreth një vit nga populariteti i tyre, duket se shqiptarët i duan ato njësoj edhe sot. Tashmë që ka nisur edicionin 3 i Big Brother VIP Albania, të gjithë janë kurioz nëse do të ketë një çift si Kiara dhe Luizi, të cilët arritën të thyer rekorde. Do më thënë sot në rrës ka kapur paparaci dhe sigurisht që unë do bëja gafën e radhës. Shifeni tek video që do postoj vazhdim.